Sot, shkolla mesme e lartë Rushdi Berisha festoi ditën e shkollës dhe njëherët shënoi 57 vjetorin e themelimit të këtij institucioni arsimor. Aktivitetet nisen me homazhe pranë varrit të mësuesit dhe dëshmorit Rushdi Berisha, emrin e të cilit e mban shkolla në varrezat e dëshmorëve në fshatin Buqe. Më pas, në sallën e aktiviteteve kulturore, u mbajt ceremonia qendrore, ku drejtori i shkollës prezantoi historikun dhe arritjet e institucionit, duke uruar nxënësit dhe mësuesit për këtë ditë të veçantë. Ai shprehu mirënjohje të thellë ndaj familjes dhe figurës së mësuesit Rushdi Berisha, si simbol i përkushtimit dhe sakrificës. Një batërtia dhe dukimi që mban me kënaqësi emrin një heroj të popullit, një mësimdhënësit e përkushtuar të kësaj shkolle dhe një deputeti të Republikës së Kosovës. Shlana për Rushdi Berisha. Vepra dhe sakrifica e tij vetëm frymësim i përhershëm për ne, një frymësim në ndërtimin e vetdijes sonë shtetërore, në ndërtimin e një institucioni edukativ arsimor më cilësor. Ju përgëzoj të uroj të gjithë të bëhen nxënës të mirë dhe disiplinuar dhe shëndet për shoqërinë. Gëzuar ditën e shkollës. Në kuadër të ceremonisë, drejtori ndau mirënjohje për nxënësit me sukses të shkëlqyer, duke i motivuar ata për rezultate edhe më të larta në të ardhmen. Festimet u përmbyllën me vizitën e nxënësve dhe stafit pedagogjik në ekspozitën e përgatitur Enkas për këtë ditë, ku u prezantuan punime artistike të nxënësve.